Kemi kaluar në pjesën e fundit e emisionit për ditën e sotme, ku diskutojmë për situatën politike. Kjo e inte nuk është një inte e zakonshme parlamenti, seanca ditën e sotme është anulluar, por para parlamentit do të ketë një protestë opozitës. Për diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar deputeti i Partisë Demokratike, zoti Tritan Shehu. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që u rikthyet zoti Shehu. Fillimisht do doja që të dilim jashtë studios së bashku, aty ku pas pak do të nisë edhe protesta e opozitës për të kuptuar se si është situata në këtë moment, nëse kanë filluar të lidhen përfaqësuesit, nëse forcat e policisë kanë shkuar apo jo aty dhe çfarë po ndodh konkretisht. Me mua do të jetë në një lidhje direkte gazetari Ferhati. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Eni. Mirëmëngjes. Je afërsisht afër parlamentit, përballë parlamentit Eni. Si paraqitet situata mbrapa shpinës tënde, shoh që ka forca policie? Po në fakt ne ndodhemi disa metra larg rrethimit të parlamentit të Shqipërisë, ku pas disa minuta shpritet të nisë një proteste e paralajmëruar e opozitës. Në fakt që në orët e para të mëngjesit ka padur një prani të shtuar të forcave të rendit për shkak edhe të informacioneve që ka mbi protestën e opozitës, ku mund të ketë pra sërish akte dhune, ashtu si u shfaqën në protestën e 16 shkurtit para kryeministrisë. Bëhet fjalë për rreth 1200 forca policie, të cilat do të jenë në gatishmëri duke filluar nga ora 10 kur është lajmëruar dhe fillimi i protestës. Operatori Vladimir Grori mund të na ndihmojë edhe me pamjet filmike të forcave të policisë, të cilat kanë kryer dhe instruktazhin tashmë dhe janë duke u dislokuar në detyrat e parapërcaktuara. Përveç forcave të rendit, në gatishmëri janë edhe forcat speciale, ato të ndërhyrjes së shpejtë si dhe Renea, ndërkohë që prej mbrëmjes së djeshme është për të theksuar fakti se Garda e Republikës ka rrethuar perimetrin e parlamentit Shqipërisë me tela për gjembi, duke nisur edhe nga informacionet që policia zotëron se individ ndryshëm mund të tentojnë hyrjen drejt sallës së parlamentit, por ndonse nuk ka deputet, policia i druhet pra një skenarit mundshëm të hyrjes së protestuesve brenda parlamentit. Shohim në fakt që ka forca të shumta policie në të gjithë sipërfaqen përpara parlamentit. Në fakt po si duket situata në Tiranë, ka rrugë të bllokuara, ka forca të shtuar policie në institucione të tjera, apo e gjithë vëmendja është përqendruar para parlamentit aty ku do të zhvillohet protesta? Në fakt rrugët që do të çojnë drejt sallës së parlamentit janë të bllokuara, është kjo një masë që parashikohet nga policia rrugore në të tilla protesta, ndërkohë që së fundmi burime nga policia bëjnë me dije se masat janë shtuar edhe në godinën e kryeministrisë për shkak se mund të ketë informacione që protestuesit mund ta zhvendosin pra tubimin e tyre drejt selisë së qeverisë. Eni, ndërkohë ka protestues të cilët kanë filluar të mblidhen? Jo, në fakt ende nuk kanë bërritur protestuesit e parë, kam vënë re se janë vetëm disa profesues të Partisë Demokratike në cilësinë e organizatorëve, por protestuesit ende nuk kanë filluar të mblidhen. Besoj se do të jetë çështje minutash dhe njerëzit do të fillojnë të mblidhen para parlamentit dhe shpresojmë që situata mos të precipitohet në akte dhune. Në fakt edhe ne gazetarët jemi pajisur me maska kundra gaz për shkak se ka informacione se Garda e Republikës mund të përdorë sërish gaz lotësielës në rast se do të ketë tentativa për të çarë perimetrin e jashtëm të parlamentit, ndonse brenda saj nuk ka deputet, pasi kryeparlamentari Gramoz Ruçi lajmëroi dje anullimin e seancës plenare. Eni, unë do falenderoj për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Kam përshtypjen se do të jetë sërish më vonë në këtë maraton transmetimi për protestën e opozitës. Të falenderoj edhe një herë dhe të uroj punë të mbarë sot. Le të shpresojmë që situata do të jetë e qetë. Zoti Shehu, si do të jetë situata sot? Së pari një herë mundua realisht konfirmoj atë që nga Partia Demokratike nuk ka asnjë skenar të dhunshëm. Asnjë skenar dhuna. Nga Partia Demokratike. Ashtu si nuk ishte. Dhe nga aleatët, besoj. Flas nga opozita, ndërsikur. Flas Partia Demokratike është opozita. Ashtu si nuk ishte as në protestën realisht në dimensione mjaft të mëdha, më të madhe që është bërë në këto vite të florizmit shqiptar, të shtunën nga Partia Demokratike. Pra, keni persona të arrestuar për këtë gjë, të ndaluar, të shoqëruar janë politikë. Shikoj, ajo që ndodhi atje ishte një gjë minimale realisht dhe ishte një gjë e krijuar në një farë pike edhe nga vetë forcat e rendit që hapën kordonin dhe sikur i thirrën njerëzit për të futur brenda për të afruar me kryeministrinë. Dhe nga ana tjetër, unë kam thënë edhe herë të tjera që reagimi dhe përdorimi masiv i gazit
me ato dimensione përdorimi, dhe unë dyshoj dhe me atë si gazi, absolutisht përbën një vepër penale. Sepse unë pash raste, gazetarin që pam atje, që ndodhova unë që e mora dhe futën autoambulancë, me probleme serioze të shëndetit, nga i përdorim masiv i gazit, jo proporcional me problemin që u kryua. Dhe aq më shumë që përdorimi masiv i gazit u drejtua pjesës së madhe të protestuzëve, të cilët ishin krejtësisht paqësor, krejtësisht të qetë në bulevard, nuk ishin asnjë intencion të krijonin dhunë apo të krijonin presione të dhunshme mbi institucionet apo mbi policinë. Pra, ishte një reagim absolutisht i papajtueshëm i forcave të rendit me atë sasi gazi dhe ndoshta edhe me atë si gazi që u përdor që krijoi dëmtime në shëndetin e njerëzve dhe që realisht krijoi probleme serioze duke, për mendimin tim, duke përbërë një objekt i një hetimi penal për mënyrën e përdorimit dhe përcilësinë e gazit që u përdor. Sot ju pa diçka shumë interesante pa shumë tashti dhe qesharake do thoja. Forcat shumë. Gazetar të cilëve ishte dhënë mas. Unë nuk kam parë në asimën votës. Kemi parë protesta të mëdha të bëhen në Athinë, në Rom, në Paris, që t'i japësh gazetarëve të tilla, tregon dy gjëra apo tre gjëra më do thoja. Tregon frikën e shtetit ndaj protestës. Tregon se ti realisht kërkon të ndjellësh njerëzit për të qenë të dhunshëm dhe së treti tregon që ti mund të sulmosh, mund të atakosh edhe njerëz që s'kan lidhje fare me protestuesi ose themi me ata individ që mund të jenë të dhunshëm, që realisht është një probabilitet shumë i vogël. Pra, në këtë mënyrë, ky është një skenari absolutisht i pakuptimt, qesharak që përdoret dhe për krijuar absolutisht atmosferë dhe një situatë frike nga pushteti dhe tensioni në përgjithësitë e qytetarëve. Zoti Shehu, seanca e paralajmëruar ditën e sotme është anulluar nga kryeparlamentari Gramozrushi, ai ka mbajtur një fjalim ditën e dieshme ku ka thënë i trembeshin një skenari Maqedonas. Sa protesta janë bën në Europë përpara parlamenteve? Ju keni parë protesta të mëdha, siç thash, në vende të ndryshme europiane, antarët e Bashkimit Evropian, para parlamenteve, në sheshet para parlamenteve, por parlamenti gjithmonë ka vazhduar punën normalisht. Anullimi i seancës sotme nga kryetari i parlamentit tregon kolapsin e këtij parlamenti. Tregon pikrisht kontradiktën e madhe, diferencën e madhe, largësinë e madhe, situatën jo normale midis këtij parlamenti dhe qytetarëve shqiptar. Tregon që ky parlament, këta deputet të majorancës të këtij parlamenti, shikojnë si rrezik për ta qytetarët shqiptar. Nuk kanë guxim të vazhdojnë punimet e seancës kur jashtë protestohet, siç ndodh në të gjithë vendet e botës. Ne kemi parë seancat parlamentit grek ku jashtë protestohet në mënyrën më të fuqishme dhe prapë seanca vazhdon. Pra, unë them se ky është një shenjë që ky parlament ka shkuar drejt kolapsit dhe gjetet në nivel kolapsi. Zoti Shehu, keni një skenar ditën e sotme, çfarë do të ndodhë protestën para parlamentit? Do të ketë fjalime politike? Ajo do shikohet hapasapi, unë nuk jam i autorizuar të them tilla gjëra. Do shikohet hapasapi. Ju e keni një skenar? Ka një grup organizator që merret me organizimin e protestës, por të jeni të bindur që në skenarin e Partisë Demokratike nuk ka asnjë pjesë të një skenari të dhunshëm. Kjo është e rëndësishme. Të tjerat pastaj janë pjesë e një proteste që organizon forca politike, apo janë pjesë e reaksionit të grupimeve të njerëzve që marrin pjesë në një protestë të gjerë, siç është sot, shumë e madhe, shumë e gjerë, për të shprehur pikërisht këtë gjë. Nuk prisni të njëjtat për masa si protesta e Tindes apo jo? Unë pres dhe ne presim për masa jashtëzakonisht të mëdha, sepse realisht situata e qytetarëve shqiptar, situata e demokracisë shqiptare, situata e arrogancës së qeverisjes mbi këtë popull ka arritur nivele të tilla të cilat kanë krijuar një ndarje të madhe, të thellë midis atyre që kanë uzurpuar shtetin dhe masës së gjerë të njerëzve. Do të ketë protesta të tjera përveç të Tindes? Pra, sa herë të ketë parlament ju do të organizoni protesta? Padyshim, absolutisht, tashmë jemi në një zinxhir aksioni politik. Jemi në një aksion politik i cili ka vetëm një rrugë, do shkojë crescendo. Derisa të realizohen ndryshimet e mëdha politike që janë në Shqipëri, të cilat bazohen jo në dëshira, jo në presione, jo në tavolina,
por që do bazohen në votën e lirë qytetarëve, e cila duhet të rivendosur dhe duhet realisht realizuar për t'i dhënë Shqipërisë ato ndryshime të mëdha politike për cilat ajo ka nevojë për dalë nga kjo situatë kolapsi, nga kjo situatë varfërie, nga kjo situatë arrogance, nga kjo situatë autokracie e thellë, e cila realisht nuk ngjan me sistemet demokratike perëndimore, të cilat ne aspirojmë të shkojmë, por ngjan me sistemet dhe me regjimet autokratike dhe diktatoriale që janë krijuar sot në botë. Zoti Shehu, ditën e djeshme opozita në unison ka firmosur për dorëzimin e mandateve. 3 deputetë opozitës nuk kanë firmosur. Zoti Lefter Koka nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe 2 deputetë e Partisë Demokratike. Zonja Hajdari. Unë nuk e di për zotin Koka, i takon Partisë LSI-së të gjykoj. Grupi parlamentari Opozita po ndriqet zvar nga Sali Berisha grupi parlamentari Partisë Demokratike votoi me unanimitet propozimin e kryetarit partisë, zotit Basha, duke cilësuar atë një propozim absolutisht racional, në përputhje me situatën, të guximshëm, i cili do të jetë në ato dimensione për të siguruar Shqipërisë ndryshimet e tij të domosdoshme. Padyshim, nuk është ky hap një hap i gëzueshëm, unë jam shumë i qetë. Gjithë ndërkombëtarët i keni pasur. Është një hap i vështirë, por është i domosdoshëm në situatën e krijuar nga Shqipëria në këtë periudhë. Sa për deputetët e Partisë Demokratike, unë do ju them se në grupin parlamentar u votua në unanimitet ky propozim i kryetarit partisë, ashtu votua pastaj në kryesinë e partisë, ashtu votua dhe dje në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Tieni të bindur që deputetët e Partisë Demokratike do jenë unanim dhe të gjithë së bashku në këtë rrugë, jo të lehtë, të vështirë, por të domosdoshme për t'i dhënë Shqipërisë atë demokraci e cila tashmë është shkelur dhe po shkon drejt vendosjes si diktaturës së krimit dhe diktaturës së autokratëve. E kanë konsideruar ndërkombëtarët si minim të demokracisë vendimin që ka marrë opozita për dorëzimin e mandateve? Padyshim, vendimi që morë është një vendim ekstrem. Unë e them. Nuk është një vendim i cili realisht merret çdo ditë. Është një vendim që merret në situata të jashtëzakonshme, siç është si Shqipëria në situata të jashtëzakonshme. Unë mirë kuptoj edhe partnerët perëndimor, unë i kuptoj edhe shqetësimet që ata kanë, absolutisht në këtë situatë që është në Ballkan sot, por realisht Shqipëria është në situatë e zakonshme. Pra në momente të zakonshme, në momente kur vihet në dyshim demokracia në vendin tonë, vihet në dyshim ecuria perëndimore e Shqipërisë, vihet në dyshim përkatësia europiane dhe perëndimore e Shqipërisë, padyshim vendimet mbasi janë zëruar të gjitha e hapat e nevojshme në një demokraci siç është në Shqipëri, unë mendoj tashmë që kjo demokraci është deformuar thellësisht dhe hapat e mëtejshme janë hapa absolutisht shumë dinamik, janë hapa ekstrem siç është ky vendim, por që unë jam i bindur që është një vendim i domosdoshëm për problemet dhe për momentet ekstreme që po kalon Shqipëria, për të bërë të mundur që në Shqipëri të rivendoset, çfarë të rivendoset? Vota e lirë. E drejta e njerëzve për të votuar lirisht. E drejta që ata me votën e tyre, jashtë terrorit, jashtë presionit kanabisit, jashtë presionit të grupeve kriminale, jashtë blerjes së votës, jashtë frikës për punën edhe për jetën e familjes, për mirëqenien e familjeve të tyre, të votojnë bashkë konsciencës për t'i dhënë Shqipërisë mundësinë të ketë atë qeverisje të cilën meriton dhe që njerëzit dëshirojnë. Majoranca e konsideron të paaftë për të fituar zgjedhjet dhe kërkoni pushtet në tavolinë. Sa herë afrohen zgjedhjet, kërkoni pushtet në tavolinë? Absolutisht, nuk kërkohet pushtet në tavolinë dhe nuk kërkohet asnjë negociat pushtetin në tavolinë. Kërkohet vetëm një qeveri tranzicioni e cila do të sigurojë vot të lirë dhe të ndershëm për të gjithë një lloj dhe votim të lirë dhe të ndershëm. Po si do ta garantoni përmes qeverisë tranzitore, sepse ju kishit komisionin qendror të zgjedhjeve, kishit ministrit më të rëndësishëm në zgjedhjet e 2017. Ju keni të drejtë në këtë pyetje që u bë. Pra, padyshim që kërkojnë disa modalitete, të cilat unë mendoj që grupet e punës, ekspertët, ata që do merren me këtë punë, mbasi të merret vendimi politik, do të përgatisin hapat për të çuar në zgjedhje lirë dhe ndershme. Rëndësi ka që hapat janë të tilla që sigurohet maksimumi i mundshëm i zgjedhjeve të lira dhe ndershme në Shqipëri, sepse realisht fatkeqësisht janë deformuar thellësisht. Unë jam përfaqësues i qarkut të Gjirokastrës, kam parë, shikoj se ç'bëhet atje,
ç'presionet nda e ka, ç'rol ka lozur kanabisi, si vepron ai pushtetit lokale atje krejtësisht i inkriminuar në disa bashkira, si që veprojnë forcat institucionet shtetërore që nga policia, si kanë vepruar. Pra, realisht, unë shikoj dhe gjykoj që ashtu si që atje në atë qark, është i gjithë Shqipëria dhe vuan sot. Pra, kërkohet vendime të vështira për të kaluar në një proces zgjedhor të lirë të ndershëm. Zoti Shehu, Edi Rama ka deklaruar që unë e kam kontratën me qytetarët dhe opozita le të vazhdojë me aksionin e saj. Dhe duket se deri tani ndërkombëtarët i kanë në krah, kanë qenë ata të cilët kanë kritikuar opozitën për këtë hap për djegjen e mandateve. Nëse Edi Rama vazhdon në këtë drejtim, pra nuk ofron, unë mendoj të gjykoj që nuk mund të vazhdojë. Tu ka marrë fund. Tashmë kemi një lëvizje të madhe popullore e cilat kujton lëvizjen popullore të viteve 91, kërkon të kujton atë lëvizje e cila u kurorëzua me zgjedhje lira dhe të ndershme të vitit 92, ku fitoi padyshim Partia Demokratike. Jemi në një situatë të tillë. Nuk mundet një regjim i cili është ndarë në këtë mënyrë nga shqiptarët, i është këndur vend shqiptarëve në të gjitha elementet, ka krijuar këtë varfëri të thellë, ka krijuar të papunësi të thellë, ka krijuar këtë arrogancë të madhe, këtë mos respektim të drejtave të njeriut dhe drejtave të pronës. Ka çvendosur rrugën e Shqipërisë nga perëndimi i drejtlindjes. Ka bërë që qindra mijëra shqiptarë të largohen dhe të lënë Shqipërinë nga sytë këmbët, absolutisht nuk mund të rezistojë presionit popullor. Kjo është e qartë dhe prandaj ky lëvizje që u bë është një lëvizje e cila thret masat e gjëra, thret njerëzit, thret elektoratin e gjerë të veprojnë me koshiencë për të rivendosur demokracinë dhe votën e lirë veçanërisht. Zoti Shehu, ishte shumë kënaqësi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05. Ne do të shkojmë në një lidhje direkte me gazetarin Thimi Samarxhi, i cili do të ndjek protestën e opozitës ditën e sotme. Është përpara parlamentit, ora shënon 9:07 minuta. Nuk e di nëse e kam gati lidhjen me Thimin për të kuptuar se çfarë po ndodh në këto momente. Thimi, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes Pranvera. Si duket situata para parlamentit? Ka një prezencë të madhe të forcave të policisë, të cilat tashmë kanë rrethuar të gjithë perimetrin e godinës parlamentit, ndërkohë që organizatorët e Partisë Demokratike kanë nisur të vendosin podiumin ku pritet mbahet dhe një fjalim nga drejtuesit e Partisë Demokratike. E vetëm gjë që mund të themi deri më tani është një prezencë e madhe e mediave, qoftë edhe ndërkombëtare, por edhe forcave të policisë. Ende nuk kanë filluar të mblidhen mbështetësit, të cilët mendohet që do mblidhen fillimisht në Partinë Demokratike dhe më pas do vinë përpara parlamentit. Kishim në studio zoti Shehu pak më parë, nuk zbuloi një skenar se si ka menduar që ta organizoj opozita protestën e ditës së sotme. Por ndërkohë, ke informacione nëse do të ketë fjalime nga zoti Basha, nga zonja Kuremali, nga përfaqësues të tjerë të opozitës, apo do të ketë sërish qytetarët e ndinjuar të cilët flasin siç kanë qenë në fakt protestat e opozitës së fundmi? Përpara derës parlamentit, po vendoseshe, nëse dhe mund të dëgjoni pak nga eko, po vendoseshe një podium, çka nuk kupton që do mund të ketë fjalime nga drejtues së Partisë Demokratike, qoftë kryetari i saj, por edhe nga drejtues të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët janë bashkuar tashmë zyrtarisht veprimit të tyre për të djegur mandatet, pra janë bërë opozita bashkuar. Mendoj që do ketë një fjalim, mund të ketë fjalime, por ajo që është e saktë që nuk ka asnjë skenar, sepse ishte menduar diçka që brenda do zhvillohej seanca plenare, por ajo anulua ditën e dieshme dhe diçka ka ndryshuar dhe pritet për të parë realisht se si do të vazhdojë kjo protestë e opozitës. Vendimi i Gremozruçit për të anulluar seancën e ditës së sotme duket se do të ulëdisi tensionimin që mund të ekzistonte jashtë sallës së parlamentit nga protestuesit. Në fakt, Pranvera, kjo është nëse nga ato burimet që ne kemi, është një kërkesë që është bërë nga ndërkombëtarët, qoftë Edi Ramës, qoftë Gremozruçit, gjithë faktorët politikë shqiptar kanë kërkuar që ai të tërhiqet nga zhvillimi i seancës plenare në mënyrë që të shmangeshe tensioni, një taktikë e ndjekur vazhdimisht nga ndërkombëtarët, dhe duket se Edi Rama i është bindur le të themi apelit të ndërkombëtarëve për mos ta zhvilluar seancën në mënyrë që mos ketë një përplasje dhe një skenar Maqedonas si prillit para 2-3 vjetësh ku protestues të dhunshëm hynë brenda parlamentit dhe goditën dhe dhunuan deputetët. Pra duket se kjo lëvizje e diktuar nga ndërkombëtarët
është munduar që të uli pak tensionet dhe po ashtu t'i japi dhe kohë opozitës për të reflektuar mbi jetës se çfarë do ndodhi më pas. Thimi, ti ke ndjekur edhe protestën e ditës së enjte. Jemi gati 50 minuta para nisjes së protestës, shikon pjesëmarrjen e qytetarëve ende është herët, por mund të themi se presim për masa shumë të vogla se sa ajo të enjtes e qytetarëve protestuesve? Jo, ka një specifik më ndryshe, duke qenë se parlamenti ndodhet në një zonë disi të rrethuar dhe të mirë kontrolluar, ndryshe nga godina e Këshillit të Ministrave që është në bulevard dhe do duheshin masa më ekstra. Këtu ndoshta nga aspekti taktik është pak më e lehtë për të kontrolluar dhe për të neutralizuar çfarë do lloj sulmi ose goditje që mund të ndodhi ndaj forcave policisë, por edhe godinës. Ka deputet Partisë Demokratike që janë mbledhur tani apo pritet që të vinë më vonë nga selia e Partisë Demokratike? Jo, ende. As nga LSI-ja. Është ende herët. Jo, ende janë vetëm ata që thash organizatorët që po bëjmë prova për fonin, nëse mund dëgjohen transmetim, dhe gazetarit, por dhe organizatorët e Partisë Demokratike dhe LSI-së, të cilët po bëjnë gati fonin për fjalimin. Dhe policia. Thimi, unë të falenderoj për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Kam përshtypjen se nga ora 10 do të jeni me kolegun Roland Zili për të raportuar mbi ato çka do ndodh nga kjo proteste paralajmëruar e opozitës ditën e sotme. Faleminderit dhe punë të mbarë sot. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për këtë ditë e enjte. Ne do të takojmë sërish nesër në të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.